Çfarë rrezikojmë nga mbajtja e syrit blu në përshpia? Është një farë traditë që nuk e di se nga ka ardhur, po me çdi na ka ardhur nga Turqia. Është një lloj si sy blu, është një fush me ngjyrë si gur kali dhe brenda kësaj fushës qelçit me ngjyrë kali ka një sy si blu. Edhe mbrenda synit blu është një si diçka e bardhë, pa tjetër përshtypjen e një syu. Dhe njerëzit mendojnë se vendosja e kësaj gjës, gur apo mund tjetë diçka qelqurin, po thjesht është lyer në atë formë dhe në atë mënyrë, largon në syshin si unë e keq. Zoti i Madh në ka treguar se nëse not diçka, ne jemi të orientuar që ta largojmë këtë gjën e keqja, magjia, mësyshi, smundja. Dhe largimi bëhet në përmjet dy mënyrave, ose do tjetë në përmjet ajeteve, në përmjet haditheve, në përmjet lutjeve dhe në përmjet duave, ose në përmjet shkaqeve dhe ilaceve. Gjetja një mënyre të tretë për të larguar të keqen, që nuk është as në fe, po nuk është as praktik mjekësore, konsiderohet në Islam e ndaluar. O do të largosh të keqen në mënyrë fetare, o do të largosh të keqen në mënyrë mjekësore dhe shkencore. Në momentin që gjehet një mënyrë e tretë që nuk është as fetare, as shkencore, mjekësore, atëherë kjo mënyrë e tretë konsiderohet bidat. Ky bidat është dy llojesh, bidat që shkon deri në idhujtari dhe bidat që nuk shkon në idhujtari, po që është gjuna. Haram. Kur shkon metoda e tretë që nuk gjendet fetare as shkencore, mjekësore në idhujtari, kur njeriu e bën atë burim të mirës apo të keqes. Dhe kur nuk e bën burim, po thot Zoti e ka bëu këtë sebeb, këtu kemi të bëjmë me një bidat që quhet mëkat i madh. Për shembull, kemi njëri me mësysh. Feja çfarë thot për njëri me mësysh? I kënohet Kur'an, njëri ju duhet bëjë sebepet, e tjere, e tjere. Mjekësia çfarë thot për njëri me mësysh? Thot është mirë që diçka prej njëri ju që e ka marë mësysh personin, të preki personin që është i marë mësysh. Kjo është me, edhe me mjekësia vërdetuar. Për këta është tyje, i thuhet ati merë abdesë. Dhe me abdesin e ti lajmë njëriun që është marë mësysh. Nëse personi nuk i thuhet marë abdes, se mund të nodhë si që nodhë që e marim për keqë, e marim për keqë njerëzit nga njerë, pavërsi se mund të haj prindi fëmijën e vetë, mund të haj gjyshi e gjyshja nipin dhe mbesën e vetë, mirë po mund të haj halla, mund të haj tezja mësysh, mund të haj daja, mund të haj gjaja, pra nuk është gjithmonë qëllimi i keqë, asë nuk të regon si njëri është i keqë po hongri mësysh. Këto janë gjëra që ndodhin, njeriu mund të hajë mësysh prej dashurisë, njeriu mund të hajë mësysh prej mahnitjes, njeriu mund të hajë mësysh prej habisë. E rëndësishme, nëse nuk kemi mundësi atëherë, marrim diçka nga gjërat që ky njeriu ka prek, e fusim në ujë dhe pastaj me këtë lajm njeriu e smur. Dhe kjo është prej mënyrave. Atëherë fetarisht dhe shkencërisht vjen dikush dhe thot, gjose ka dhe një mënyrë tjetër për ta plasë synin e keq. Ha, thot, do të marim krip edhe do të hedhim tek soba. Dhe po plasi kripa, ka plasë dhe syri keq. Tani, ka krip që po ta hedhësh në sobë, nuk pëlqet, nuk kërcet. Kur hedhja e kripës bëhet idhujtari dhe haram, i madh që të qitë prej feje, kur njëri u beson se krypa me atët plasmen shëron dhe mësyshin. Pse? Se këtë loj arsyetimi se ekziston as kund në feje. Pra ti i dhe një loj atributi krypës për të bërë diçka që se ka thonë as Zoti, as pejgamberi.
E nëse njëri thotë, jo thotë, kripa nuk bën vetë, nuk e shëron të smunën, pa Zoti e ka bo se bep kripën. Atër në të rast kemi të bëmi një bidat dhe një haram. Pra nuk e qitë njëri unë prej feje, po ka bo një haram. Pse? Se ka marrë një loj arsujetimi për të largu mësyshin ose të keqen që nuk ekziston, asë me feje, asë me shkendë. Edhe puna e këti synit blu, që është një loj qelqi me sa dijon, që po ka ngjyrosit atil, se gurë kështu nuk ka, gurë me symrena nuk ka, po është e bërë nga njëriju, bët, lynet, pastaj piqet edhe të rajon. Besimi se kjo vetë e pengon synin e keq, është problem shumë i madhë. Sepse ai që bën mirë, ai që bën keq, ai që ka fuqi ndikoj për mirë, ai që ka fuqi ndikoj për keq, është vetëm Allahu Zoti i gjithësisë. Momentin që njëri thotë, jo, është Zoti ai që e ka bë pikërisht këtë sebeb që të largohet mos syni i keq, themi këtu kemi të bëjmë një bidat. Pra në të dyja rastet kemi të bëjmë me diçka që është ndaluar, sepse kemi ndërmarrë një formë për të larguar mësyshin ose për të prishur mësyshin që nuk ekziston as në fe, as në metodikat mjekësore apo shkencore. Kështu që nuk lejohet, kështu që nuk lejohet. Po atje në Turqi shiten me shumicë ka kudo. Atje mund të ketë dhe gjona tjera që shiten. Po kjo nuk do të thotë se janë të lejuara. Kjo nuk do të thotë se janë prej fesë. Dikush mund të thotë që unë e bëj këtë për të hutuar njeriu. Pra nëse dikush shef shpinë e bukur dhe unë vendos një plak të tillë se ka dhe të shumë të mëdha nga këto, atër njeriu vend për të parë shpinë, qa bon shef? Shef këtë gjënë dhe fuqia e të keqes, e energjis negative, e asedit nuk shkon të këshpia, po shkon të kjo gjëja. Kjo faktikisht ka një loj arsujetimi logik brënda. Kjo ka diçka të brënda, e ka kjo diçka brënda, faktikisht. Sepse shmangja e përqëndrimit të personit nga gjëja është një prej sebepeve që Zoti e ka bo sebep që njeriu të ruhet për kësaj të keqje. Pa lejohet, nuk lejohet. Mirë po, dikush e merr me këtë lloj arsyetimi, thotë thjesht për të hequr përqëndrimin. Pra thot, as nuk është fe kjo pun, as nuk është shkenc kjo pun, po thot, kur i largohë për qëndrimin, për këta shtu e thot sa Osman ibn Affan, radiallahu ta'ala, nuk fëmijët e bukur, i nxinte. Ju thot e njerëzve mos i vishni bukur, në mënyrë që të tërhiqte vëmendjen e njerëzve nga bukuria, apo nga tërheqja që mund të krijonte fëmia. Pra po unë them nuk lejohet, po këtu mund të ketë një lloj arsyetimi që nuk është shirk, as nuk është bidat, po që prap është një formë dhe një mënyrë që se ekziston. Është një formë dhe një mënyrë që nuk ekziston varin ariun. Ariun jo gjallë, po ariun në kuptimin e kukullës, vejnë shenja, vejnë gjëra me qëllimin që tërheqin vëmendjen e njerëzve. Okej, mund të ketë gjëra që mund të rrezin vëmendjen, por ka gjëra që s'kan lidhje fare me vëmendjen. Hudhra për shembull, si dhe ka me vëmendjen? Patkoj, si dhe ka me vëmendjen? Hajtë se kjo bluja ose flamuri, okej, heq përqendrimin. Po patkoj, çfarë heq? Pra ka aty brenda diçka që nuk është në rregull, ka aty brenda diçka që nuk shkon. Për këtë arsye, alhamdulillah prej mirësive dhe mrekullive që ka kjo fe brenda është se e ka luftuar besytnit, besimet e kota, këto paganizmat, këto besime supersticioze, gjitha këto i ka sharruar qysh në fillim. Dhe ka thënë jo, nuk bën. Për emrave të Zotit është En-Nafi' Ad-Dar, dobi sjellsi dhe ai i cili sjell, si më thon, sprovat për njeriu. Është Allahu i vetëm, dhe askush tjetër nuk ka fuqi dhe as ka një gjë në dorë për një gjë të tillë.